Jemi në studio, do të nisim komunikimin së bashku, se përket temës së ditës, do të diskutojmë sot për pagën minimale, në fakt, edhe një premtim të kryeministrit Rama, që paga minimale të shkojë në 30.000 lekë të reja, apo në 300.000 lekë të vjetra, nga 260.000 lekë të vjetra, që është momentalisht, dhe kjo është një rritje që ka hyrë në fuqi në 1 janar vitit 2019 në Mosgaboj. Ne kemi ngritur një pyetje konkrete, diskutimi mund bëhet shumë i gjerë, por pyetja konkrete është kjo. Kryeministri premton pagë minimale 30.000 lekë. A është e mjaftueshme rritja prej 4.000 lekësh? Në 424 vota, 31.6% thonë që po, që është e mjaftueshme një rritje prej 40.000 lekësh të vjetra, krahasuar me nivelin aktual që është paga minimale. 54.2% thonë që jo, që nuk është një rritje mjaftueshme kjo rritje prej 40.000 lekësh të vjetra, edhe 14.2% kanë zgjedhur alternativën tjetër, alternativën e tretë që është një rritje e pranueshme. Okay, marrim telefonatën e parë në studio, mund të votoni në sondazh.tv dhe të komentoni në rrjetet sociale. Përshëndetje, mirëmëngjes, si urdhëroni? Urdhëroni, përshëndetje? Mirëmëngjesi? Presim pak çastet, kemi edhe komunikimin e parë, se përket temës së ditës, komentoni në rrjetet sociale, votoni në sondazh.tv, bëni pjesë e programit. Mirëmëngjesi? Mirëmëngjesi? Përshëndetje, të dëgjoj shumë mirë, më thuaj, cili është mendimi juaj? Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Ule pak zërin e televizorit. Po. Mirëmëngjes edhe njëherë, më thuaj, cili është mendimi juaj? Mendimi im është për këto pagat minimale. Po. Ja vlen që bëhen që drushme. Po? Këpëtë. Po, më thuaj. Sa për shëndetësi? Po. Shëndetësia. Në shëndetësi nuk duhet lëvizit paga i që edhe e gjithë shëndetësia ka vitet tona. Pa është më keshë organet e drejtësia si i kapi vetingu. Që ka vujtë e që po vu pogli për e tëne. Prej mjekve e infirmerve, pse? Pse? Sepse ato një operacion 500, 200, 600, 1 milion, 300, loj qmimesh marim. Kështu që ata pëtjen drejt për drejt me rogës, si që ishe në konen komunizmit, ashtë e bje që të mehet roga, po ata e kanë rjetë popullit. E mund kanë rjetë ata. Po pse të kanë rjetë? Kene i rast në një gjë? Urdo. Kene një rast konkreta, diqka? Pa pas, vëtë një lejë gjithë nuk vetot këdër ambulodës. E lejë ato smunet e rona. Që e kërkojnë mjekët, zdenë atje, e kanë politika ata. Mjekët marri 6-7 lejë mujtë doktorin familjarë. Plus kirurgët e petalonë, ata petalogjisët, efektivit e ati se është po mjekësia Shqipëri. A është bo me korupcion tjesë të konshëm. Një doktor ka gjerë një qasë pa konë, pa duën, pa vesë, pa sërë. Majnë pare buqetit shtetit kohë. I janë njerë si terëm dhe në majnë pare atë në shtetë. Okej. Se doktori ka marë 200.000 lekë, 500.000 lekë për gjerë kërbë njënë pa duën, pa konë me ka shku kohë. Okej, dakord, mirë zëtëri, dakord, të falenderoj për telefonatën, kështë e mendimi juaj, ndoshtë të njësur bedhe nga rastet personale, është edhe kjo një çështje që mund të diskutojmë, po prapë kryeministri ka premtuar rritjet pagave të mjekve deri në 20%, dhe ata njoftuan për një protest sot, dje i priti Basha, sot mund i presë kryeministri, protestat e edhe nuk lejojnë policia, nuk kanë leje për shkak të situatës, por edhe kjo është një çështje me qemi të paga minimale dhe çështja e pagave të sistemit shëndetësor. Përshëndetje, marim telefonatën e radhës, urdhëroni. Përshëndetje. Mirëmëngjesit, të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Për pagat, brava i qështë e Tiranë, kryeministri. Qështë e matët për në tim të babi më në jasë, jë të bëjë sëtë e nesër, lejë balaga. Po? Një. Kurse për doktoratën, a që fëli ma para fëli shumë mirë. Doktorata është qështje politike, është qështje lulli.
o qështja partijisë LSI-së, këtë ato dëktorë nuk kanë pasur, mas të meni e kukur, tani fëllin, se duhet me për Edirama, se rrugë. Edirama në rrugën Vagrenë, po dëktorata, LSI-së, që në ato dëktorët, partijisë më tika, ato janë hajtuta, kanë vjerë. Pse, doktorët, shiko, doktorët... Nuk poshin për atësion, pa 700.000 lekë, pa 500.000 lekë, edhe sëtë dalin, e tonë atje, një vërdi vërdi përbaqë. Kjo politike, mos dalë një minutë, ti kapi policia në drunë, ti shremi. Zotri, zotri, më gjëmë pak. Zotri, më gjëmë... Ato hodotis, ato dalin atje të unë. Ato punu e dirama, ato punu se... Punon se kara kështë, ashtu se mi qonë, ato së duhur asë një gjohë, apo do hapi ato si ka garantu, prapë, se do hapi rrugën me në jatë. Zotri, ju mendoni se, do në ju doktorët identifikoni mjek i pësë, si pëdë, si lësijës e tjere tjera, apo si... Jo, partijës e rrisë asë njën, dalin atje mrejve të shkën, jënë këtë këto doktorë e partijës demokratike edhe doktorë e partijës lësijës. I dim në ato hajdutat. Ok, dakor, të mirë, të falenderoj për telefonatën. Përshëndes, ky është mendimi juaj. Unë personalisht kur shkoj në spitale, i drejtoj një mjeku, një doktori, dhe nuk më shkon kurrë mendi që tem i ju drejtova apo pata punë me një mjek të PS-së, PD-së, LSI-së apo një partie tjetër. Gjithsesi, secili ka mendimin e vet. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Diskutojmë për pagën minimale. Kryeministri premton që paga minimale do të jetë 30.000 lekë të reja, rritje shkon në 4.000 lekë të reja, është e mjaftueshme, apo është një rritje e pranueshme, si e mendoni, si e gjykoni. Përshëndetje. Mirëmëngjes edhe njëna ime, të gjithë shumë mirë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, të gjithë shumë mirë, më thuaj. Përshëndetje, ju plak nga Durrësi. Po, Knis. Jam nga zona Shkapani, Ishmit, madhën. Nuk kemi problem një para se të njësi për problemin e rrogës. Më thuaj. Kena një avë që nuk kena dritë. Edhe tani që po flasë, jam e gjerator, kena biznes vogël, ne e më prish akullorit, ne e më prish salamat, ne e më prish ka një avë pa dritë dhe mërmi. Edhe tani s'ka dritë. Janë fikë qëmram. Qëmram janë fikë në orën 10. Tani, unë, sidumas, zona Ishmit, e Mazët, Hamalë, Roshkull, Hidrova, e disa afre kam valjamore në 200 metra, ata kanë drita. E disa kam atë e Sambjetrën, aty në Lurë, se kam atë 500 metra, ato kanë drita. Në gjithë zonët e fshate, Ishmi, Rotull, Armat, Hamalë, Hamalë Kooperativ, Hamalë, jene pa drita ka një, përshë mërambje fikje drita në 19. Nuk e kuptoj çfarë po ndodh. Unë u bëjtire të gjithë zonës Ishmi, të më dërgojnë sot fmi në shkollë, të protestojnë, të më dërgojnë Ishmi, Mazë, Hamalë, Rushku, të gjithë duhet protestojnë, asë fmi, asë që në shkollë, të rrish një alë, pa drita, në Bregdet, në Durrës, është një Durrë, për mu duhet shkargojnë të gjithë zingjiri, të dhe nga të dërja e elektrikut në Shqiat, edhe të gjithë zingjiri të shkargojnë të të dhe të një nuk përnojnë varë për këtëm. Unë nuk edhe me duket se vjen edhe i politiku, a i përzjedhet, qela në zonën e Ishmit, në zonën e Durrësit, në zonën e Suksit, ose kuptet si do të vje kjo drejtori Keshit, kur zona ti sot ka një pa drita. E qartë, okej. Po nuk e jeni interesuar diku do më dhënë se janë edhe këto numre dhe kontaktit e tjere tjere, qëfar u thonë, jeni interesuar diku? Eshtë rasi i dhjet edhe e Albanin e këta njoftu e para dhe tiqë njëhe u mund levizje, përse ju fikën dritët, përse ju fikën, eshtë i zinqyr kriminal elektrik, nga Shqaku dërin manë, bashkë ma dhe nasa qërin manë, kjene një qender manë, një qender që nuk funksionar fare, ata nuk japit drita, jo si edhe drita, për nuk japit. Okej. Ate leket i marë, rrëptum, dhe është skandal. Zona jonë është zonë skandalit. Për mua duhet të gjithë zonë, të shkargohet të gjithë, kush drejton, kush përnën, që ka administratorën, bashkisë, të manzët, të Ishmit, të gjithë duhet të levizin, duhet të rënditët, turësi, që zonë duhet të rënditët, zoni. E qartë. Duhet krimi, e kam ullu krimi këtë zonë, këtë ju. E qartë, mirë zëtëri, të falendroj, të falendroj një shqetësim shumë i drejtën, i janë edhe këto numër dhe kontaktit, nuk e di qëfar problemi ka, zëtëria shkoj pak edhe më thellë, por një afë pa drita pa tjetër që nuk rjetë, nuk diskutohet, sepse mi gjitha da që kanë pa tjetër edhe në familje, por mi gjitha da që kanë një biznes të vogël, pa tjetër që prishet mali edhe gjithë tjetër. Okej, marim tjetër opinion në studio, votoni në sondazh.tv, flasim për pagën minimale kryesisht, por dalin edhe diskutimet tjera. Mirë më gjësi, përshëndetje. Përshëndetje. Unë të gjyshu mirë më thuaj, cilë është mendimi juaj?
Dhe gjo, o, si e ke emrin ti se ta arrova? Unë e kam Andi. O, Andi, dhe gjo. Urdo. Qeveria Sali Berishës e kishte në programin e saj e kishte që paga minimale e gjithë punëtorëve shqiptarë, kudo ku punonin, e kishte 260. Por, edhe Sali Berisha nuk e arriti do të 100% këtë punë. Disa menë edhe 200.000 lekë, disa edhe 260, po edhe disa edhe më shumë. Po, jo, deri, ajo që unë të them, ajo që unë të them, është se... Ajo, për të gjoshin qikë, vetëm mos më të prej. Okay. Por, e vërteta është kjo. Po. Që, këta thonë që do të bëjmë pagën aqë dhe nuk bëjmë kontrolë. Kjo është ajo që unë dua të ngre problemi. Ky, kur ka hadhën në pushtet, në 2013, nuk e kam dyar që për punëtorët shqiptarë që punojnë në biznese private, po? Nuk e kam dyar që të ketë një pagë minimale në zeri i këti kryeministri. Shjo, zotri. Atere, unë them që kjo që thot, Edi Rama, unë nuk jam shumë i bindur të kjo fjallë që e thotë, sepse kjo ka kaluar, e shfutë në vitin e 8, dhe në që se aji këto 8 vjetë, 7 vjetë të zemneve, dhe kjo kërkon ashtë të ngrej një pak tjetër, unë nuk jam ka që jasu. Por unë do të them këtë si qytetarë. Në thuaj. E vërtet është kështu, që gjithë punojnësit shqiptarë që punojnë në bizneset private kudo që punojnë, nuk e kanë rrogën e dur bi 260, nuk e kanë, kjo është e vërteta. Kurse, gjithë qeveri që kanë qenë edhe Sali Berishës, edhe Edi Ramës, administrata shqiptare e ka rrogën bi 500.000 lekë, rrogën që e majnë e fusin në gjepë, plus siguracionet. Këta përmendimi tim që qytetari Shqipëris, këta janë shumë mirë. Okay. Por edhe qeveria e Tiranës, na shi kërkon unë ngre rogën këtyre administratës. Edhe e kam dëgjuar e Tiranën që do të ngre këtyre që kam punuar më përpara në shtetë, kujtune në ushtrije kujtune. Po pse more vëlla? Po ngriua këtyre njështëve të barë për më vëlla. Pse? Shketia, ata që mbajnë bi 500.000 lekë lartë, qofshin oficerë, qofshin në administratë. E kuptoj, e kuptoj. Ata janë rregull, ata janë rregull vëlla. Ti ke këtë pjesën këtu poshtë, kjo është e vërtetë o Andi. Okay. Këtu, në që se është burri zoti që të regulloj këte, të regulloj, po është shumë vonë. Këto janë gjerat kota që i ngreta shpi. Dakor, dakor, mirë. Po kjo që të gjerë zoti, po të kjo të berë këte, atëre do kjo të sukses. Edhe ekonomia e poplit shqiptar do të ngritet. Mirë, të falenderoj për telefonatën, lutem të mos zgjatemi edhe më shumë se ç'duhet. Jo, diskutimi është kur bëhet për pagën minimale është që të jetë edhe në shtet, edhe në privat. Patjetër kur thuhet për një pagë minimale 30.000 lekë, gjithashtu që punojnë edhe në fasoneri apo në biznese të tjera që momentalisht kanë pagën minimale, patjetër që ajo do rritet. Pastaj mekanizmat i gjen shteti, kanë një lloj subvencionimi apo detyrohet biznesi privat e tjerë, edhe kjo është një çështje diskutimi, por mekanizmet e gjin shteti. Kryeministri premton pagë minimale 30.000 lekë, a është e mjaftueshme rritja prej 4.000 lekësh? Kjo është çështje diskutimi mëngjesin e sotëm. Përshëndetje, mirëmëngjesi, por edhe premtimi për rritjen e pagave të mjekëve e tjerë. Normalisht ndoshta dhe kemi hyrë në fushat, ëh. Përshëndetje. Të lutem ulë pak zërin e televizorit edhe më thuaj se të dëgjoj shumë mirë. Mirë më njësi. Mirë më njësi. Përshëndetje, nga na telefonon? Mirë më njësi. Mirë më njësi, nga na telefononi? Në te anë. Kënë i si, më thuaj, cilë është mendimi juaj? Po ullin i pak zërin e televizorit, ju lutem. Po, pra, do fol tjetëri. Ullin i pak, jo, jeni ju në komunikim, ju lutem. Ullë një pak zërin e televizorit edhe vetëm flisni se unë ju të gjëjë shumë mirë. Më të gjoni? Ok, ndo është në domanim telefonatën e radhës me zojnë apo me zëtrin u bëhe pa mundu që të komunikonim. Për shëndetje. Mirë më njësi. Më njësi.
Mirë se vjen, mirë se vjen. Më thuaj tani, ka nisur fushata, apo edhe si duken këto si shifrat? Pranueshme, të mjaftueshme, pak? Jam i qytetar në Balshi. Po. Jam i naftar, kam qenë grevurie. Mm-hmm. Nuk po shikojmë dritë jeshile. Mm-hmm. Jemi pa buk, pa filloje. Mm-hmm. Po nga protesta që bët javën e kaluar këtu në krye qytetit deri më tani, ka në një zhvillim në informacion apo në një sinjal? Ja, edhe ministre, linjës nuk në priti. Po, e dim se e përcollëm atë. E pasqyruan protestën tuaj. E përcollëm? Po, pa tjetër. Pak në do një benim të akim ose një mision me Bledi Vezivri dhe i prap anashkaloj, nuk e dim ku një të rrën me fteta. Zudrije, me qëfar kam parë në sot agendën e parlamentit, ka një interpelans me ministren energjitikës, ndoshta do të pyetet edhe për çështjen tuaj, e pastaj do në zgjidhen, nuk e di, po ndoshta do të pyetet, besoj se ka një marrje në pyetje të ministres Balluku në kuvend sot. Nuk e di. Mm-hmm. Ju lutem juve medjave transparent për ne naftar të bazës, e jemi pa buk, pa asnjë lloj gjeje. Absolutisht, shiko, kjo është gjëja më minimale që mund bëjmë dhe kemi bërë në çdo moment, ha? Edhe unë prandaj të pyetë që nga protesta javës kaluar ka për e diçka, sepse kemi për cilë, e kemi për cilë në çdo moment. Okay. Ju lutem vetëm juve të qeveria nuk po bën asnjë lloj gjeje. Patjetër, patjetër. Mirë, të falenderoj edhe nuk më lejo tjetër veç se të uroj dhe të shpresoj që kjo situatë të zgjidhet, sepse pak a shumë e dim problematikën tuaj, shumë e shumë pagat, pa marra, pa punë, po e po, dhe shpresojmë shumë që të zgjidhet sa më shpejt. Kjo është i vetmi diskutim që mund të bëjmë në lidhje me këtë situatë. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Të dëgjoj shumë mirë, më thuaj, cili është opinioni juaj? Opinioni juaj është fushatë elektorale e para. Po, afro pak telefon ose ngrini pak zërin, ju lutem. Kjo është fushatë elektorale. Fushatë elektorale. Edhe ky premtim thoni që është për fushatë. Mhm. Edi Rama ato më me të rrugët vogla dhe kalon pensionet jashtë. Pashtu parë, janë pensionet po? Ekstreme, janë në 120.000 lekë, në i punë njërës të verber, të gjëmëgjës, po të gjëmëgjës në njëre, po? Njëre të bakrët, dhe kjënë po mirë të falë në pensionet dhe e shtetit. Dhe po mirë me të rrugët 300.000 lekë, 300.000 lekë, po e punë pensionisë që shkërë që e për 50 vjetë, 40.000 njëre dhe 120.000 lekë, që a kjo përde? Po? Unë për në një mitin, Edi Rama, atë të shtu rogat, për ashtu se ka halin e fushat që elektrikale, hem për studentat, hem për mësus, hem për shtërësia për 2.000 lek, që e do të të që të po shtërësia 2.000 lek? E një zëmjere në shatë, dhe më shemë, të ndirë dhe në mërë e shkuja, ajo, e shko ka 800.000 lek rogat. Po është dhe të në që një fëshkërë, se e shkoda me dalë dhe shpirë, me 120.000 lek. Si të të bërë balloha të punë? Po? 120.000 lek kam pensionit. Unë kam bërë 30 vjetë në dokë, 120.000 lek pension. Mm-hmm. Kurse shletësia, doktori i familës, vjenë 2 herë një javë, vjenë ke spitali, edhe të marka 2.000 lek. Që e kjo bërë? Mm-hmm. Po, do të në shlikojnë doktorat, që janë profesor, që janë për spitalin në më një, që janë duka duke Covidin, mm-hmm. Ajo të smunja e tje, hajde, ato do tipit i fash përbimi. Shko ke të këtë spitali, unë të doktore, dhe të avash, të sepati një vëtë rakjefë në vëtë. Për e të rëshetë, të dhe për i shatë, për i njërëzë. E qartë. Për të gasë lekë. E qartë, mirë, zëdri. Për ne, unë kërkëj, tanë, për i minim din. Dhe i shikohen puna po, pare se me fillu rrugat e shnesis e arsimit, po? Dhe i shikohen pensionit. Arsimtarja shkojnë në orën 8 të shkolla. Në orën 11, në orën 11, jem të shpia. Unë për fëtas që të morë. Pasë e qa? Qa të plasën të arshimi? Me sa përshim e shësot në zonësën gjithë Shqipërin, që kam përshimë të në zonë Shqipëta. Asë një përshim më. Ok. Pa një javë se në zonësën me arshim të lartë, nuk dhe të qa me bërë shemi. Shemë mave... Ok, mirë zëtri. Mirë, të përshëndes, të falenderoj për telefonatën, të kuptova shumë qartë që thjesht më zgjatemi pa fundësisht apo edhe më shumë se ç'duhet. Të respektoj dhe jemi mirëpritur.
Meraku juaj më i madh ishte rritja e pensioneve, pra rritja e pensioneve edhe me analizën që ju bëtë. Do të shumë disa komente në rrjetet sociale për sondazhin për temën e ditës sotme, pra për pagën minimale. Kryeministri premton pagë minimale 30.000 lekë, a është e mjaftueshme rritja prej 4.000 lekësh. Në 460 vota, 30.4% thonë që po, është e mjaftueshme, 55.7% thonë që jo, edhe 13.9% thonë që është një rritje deri diku e pranueshme. Në rrjetet sociale shohim komentet. Kolegu Agim Pipa, cili i uroi mirëmëngjes, shkruan: "Duhet thot 50.000 lekë për pensionet, pra 500.000 lekë pensionet dhe 70.000 lekë paga minimale, pra 700.000 lekë paga minimale, nëse duam të themi se jemi në rendin kapitalist. Në të kundërtën, vazhdojmë të vegjetojmë sërish në një socializëm demode." Nina Gollë komenton: "Premtim në kohë pandemie, thot kryeministri që nuk ngriti as një rrogë apo pension për 7 vjet, thot sot kur kriza ka arritur kulmin, kryeministri gjen kohë për të bërë propagandë. A thua se mund të jenë kaq naiv shqiptar, thot, që ti besojnë kësaj propagande në kohë zgjedhore?" Adriatic Milo komenton: "Mua më duket sikur nuk ngopemi me lek, thot, si ta bëj 300, thot, ose edhe më shumë, thot, ne na duken pak." Hakir Shkopi shkruan: "Mirëmëngjes Andi, unë mendoj, thot, se mjaftueshme mund të mos jetë, thot, por më mirë se ç'është do të jetë, thot, por pyes po për pensionistët, thot, sa do të jetë, thot, se më në sikletë se pensionistët nuk ka pension, është shumë i ullët." Njësoj si Meraku që kishte edhe zotria që sa po na telefonoi. Presim tjetër komunikim në studio. Mirëmëngjesi. Përshëndetje, urdhëroni, besoj se diskutojmë diçka shumë rëndësishme, mund tjetë edhe premtim elektoral e tjere tjere, por ne diskutojmë paka shumë edhe shifrat në fakt, sa mund tjetë një pagë minimale e pranueshme, e mjaftueshme për realitetin edhe ekonomin tonë familjare. Urdhëroni. Mirëmëngjes Andi. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi, mirë se vjen në program. Faleminderit, po vetë 3 muaj më sa buza. Më thuaj, më thuaj. Shiko. Urdo. Jo, të dëgjoj shumë mirë, më thuaj, me kënaqësi do të pres mendimin tuaj. Tema e ditës ose të shpreçar bëngu kam. Pa tjetër. Reforma zgjedhore nuk e di si do përfundoj, si po përfundon. Po, është diskutimi nxehtë edhe ai, po do ta diskutojmë, edhe i kemi diskutuar. Fakt po do të diskutojmë sërish. Po, ne kemi sytë në Tirana, në Juve. Po. Po. Një gjë është që këto partitë politike do jetë e mira të eliminohen ose të dalin të vetmuara në zgjedhje, jo në koalicion. Po. Dhe koalicioni të bëhet mbas zgjedhjeve. Të provohet se kush është populli. Po? Populli fshatar, populli rural, Andi, është në skëter, në veçanti, populli rural, fshatar. Po? Nuk e di si mund të ecet në këtë lloj kohe, në këtë lloj sistemi. Ky lloj sistemi është bërë kaq i neveritshëm sa më keq nga i pari. Po. Për... Nuk të besohet, nuk e beson ti. Juve, ti, ju, pakën jo, si ka. Unë po të dëgjoj, po të dëgjoj. Nuk e di, Andi, se si do vej kjo halë, po valajt jemi edhe populli rural, ma merë mëndja, nuk do dalë në votim fare në qofë se kjo do bëhet në koalicion para zgjedhor. Pra ju nuk kërkoni një koalicion para zgjedhor, vetëm pas zgjedhjeve, thoni, mund të bëhet në një koalicion. Pas zgjedhjeve, le të ngjallet, le ka zogu dhe ta marë. Okej, okay. Mirë, dakord, të falenderoj, kuptova shqetësimin tënde dhe merakun tënde për reformën zgjedhore, apo dhe për këtë pikë konkretisht. Presim një tjetër opinion për temën e ditës, për pagën minimale, për premtimet, i besoni si besoni, janë fushate apo nuk janë fushate, rritja pastaj është apo jo mjaftueshme, apo mund të themi deri diku e pranueshme, edhe diçka se po shikoj dhe po dëgjoj dinë dieshme që diku që në 2019-ën Basha, kryepartisë demokratike, ishte premtuar për pagë minimale 300 euro, që do të thotë pak më shumë edhe se 300.000 lekë i vjetër, siç është premtimi i kryeministrit. Përshëndetje. Përshëndetje, Andi, si jeni? Mirë, ju si jeni? Mirë, me atë mëritën e pagës se do të specialistët për te, janë opresisht. Po, shiko, dakord specialistët, ajo është një diskutim më vete,
Po populli thjesht me këto shifra që thuan, i del apo si del, nuk ka se si të mos pyetet edhe populli, populli do pyetet. Por pa tjetër specialistës edhe ajo ka ndikimet në ekonomi, nuk diskutohet. Në gjova dhe si viti, në i po, e mështetik se të ti në rritin e pagës. Po, ne e pyetëm, ne, këtu në report televizion e pyetëm për këtë gjë, po. Du të qasi qikës për këtë reformën zjedhën, për këtë gjë në dragonë. Më thuaj. Që të kejtë i ka më bu me lisët hapën e më burë, që të kërkojnë këto mund hapë qitë më burë. Këto bëjmë vetëm zhurë më burë, të bëjmë vetëm zhurë, bëj shala këtë drejtësia, se në gjovat e rëkim që i thotë që njerëzit më zbinë prej asaj, se pjesë më e modhe këtë në politikanëve nuk e të drejtësi, në andi. Sali Berisha që i gjendet para faktit se ka vra, ku e akuzoj që ka vra dhe Majdari, nuk u vriste për më zonë të Sali Berisha, me logik, a i Karaqiqi Bosnës, sa i e ka vra, nuk e ka vra unë. Me amë tjerë, a i dorë s'ka dhe për funit, a i direkt nuk vret njeri. Me pa i ka shumë kësurandi, a i Salihu, o zotë, me për dalin sa gazetarë, si a i këtë Jana Lala, ishte dhe i dërvishin. Zotri, të ludem, zotri, të ludem, të mos merim me kolegët. Mund më kritikosh mua sa duash, më thuaj mendimin tënd, po jo me kolegët. Nuk i kemi as këtu, kështu që duhet i respektoj. Po mirë, ora ju gazetarë jeni, ora më vjen keq me ju gazetarë jeni. Po mirë, dakord, po flet. Po ç'e bëni më burr? Po ju e keni ndarë të punë bashkë me politikën. Zotri. Po na pagu, Andi, mirë ti më nosh të paguën se ti je stacion tjetër. Po Zotri, unë janë një të stacion ati, ty lindrojnë të papur, ku se pas mura të mërbur? Zotri, të ludem, të ludem. Dela jo së një lëmë që mi kra, dela i kërë. Ok, mirë, të ludem, të ludem. Zotri, tani unë besoj që mund komunikojmë. Zotri, tani kakofoni. Zotri, të ludem. Po sprinzoni njerëzit, po Andi, që boni? Jo, jo, nuk ka. Po të të vej, po të të vej, i shalë kjo drejtësia për i merë për pare të të kamër, tre, sa jenë që i e ka shkatru për vendirisët. Oke, mirë, të përshëndes, të përshëndes për telefonatën. Po një gjë, unë baj përgjësi... Po jo, bra jo, unë të lutën të falenderoj. Unë baj përgjësi për vetën time dhe për televizionin ku më punoj dhe për programin. Dani, të mos merim me kolegët, sepse nuk janë këtu asë për të përgjigjur, asë për dhënë një shpjegim. Unë besoj se paga minimale është shumë herë më rëndësishme se të merreni me kolegët. Oke, mund të merreni me mua, çfarë doni, por diskutojmë temën e ditës së pari. Përshëndetje. Përshëndetje, Andi. Mirë se vjen në program, më thuaj cili është opinioni juaj. Filloi fushata, janë premtime realiste, të zbatueshme, të mjaftueshme, si e gjykon? Po, tani, ore, e mirë nuk ka fund. Pra, edhe më shumë në lap do kërkojmë, nuk diskutohet nga fund. Po, nuk kam problem të ke paga e mjekve. Duhet ndarë dy kategori, për mua. Ta që luftojnë për konvitin, duhet të japin të mamë, sepse janë në pikë rezikut, pra i rezikojnë jetën e tyre. Po. Kurse këta për këtë pjesë tjetë që janë ato kirurgët, i s'kan asë i rezik, dhe ato nuk mund të bëjnë një operacion po si futet lekut në dorë. Dhe te ka përruar vetë të risë. Dhe jam përruar 2 herë të një të mjekë. Që me përre në parë, gabim me la ca papastrore dhe dhe të rohë për jësot e sedit janë mirë. Po nuk, s'po s'pagove tek kirurgu, më thënë nuk diskutohet. Pra, unë jam vetëm të këta të infekcionit për fjatë, që janë pikë rizikore. Nga rizikohet kirurgu, edhe për mjeku në familjes, edhe i duhet të parë, sepse edhe i pretë dhe njërzit. Po jo kirurgu, kirurgu është të mërshën, thashë. Dhe po ti bëhesh veti unë njësoj me gjukatë si dalin dhe punojnë në dy vënde, në dy spitale këta. Kose kjo virën të smundin gjithë se jo, nuk punojnë, se s'kam. Pra ndaj që unë jam mendimit për këta, bon shumë që i... Kose për këta pjesë tjetër të rritet s'kuptojmi. Por thashë neve pagat që i kemi. Sepse nuk kemi shqe e dhja që ka takset e larta dhe pagjeset e larta. Oke. Këto gjera. Përsa i përkrev pasaj që këto që dalin për shumë në horizont, këto politologët, kuptojmë në gjitha mediat e shkruare, mediat visive, ja fusë i pasaj, ka riziku, jo e dirama kështu, e dirama jo. Vetëmi gjithë duhet din, që atë demokraci nuk e sonë ato antikomunistët, për sonë komunistët, se qenë komunistët, që janë dhe në votën, dhe kuptojmë në basë 4 muajsh,
ku shkojnë. Po të dëgjoni atë, kam lezuar planet La Valesë të Solidarnos. Tha këtë gjë, ne bashkëpunuam me komunistët, pra prapë komunistët. Kur Havel tha këtë, gjetëm konsensus e komunistëve. Pra, gjithmonë e majta ka fituar dhe do fitoj. I gjenin mendi ato, jo e popi kështu, e popi me dëndarje dhe me ato sondajet. E qartë, e qartë, mirë. Mirë, zëdri. Falenderoj. Dakor, falenderoj, falenderoj edhe unë për telefonatën. Shohim një koment në rrjetet sociale gjithmonë për temën e ditës. Besoj Kastrio Gjoni shkruan në mëngjes, për temën thotë mjaftueshëm si minimum jetese, thotë, por për çmimet bazë të jetës, thotë, a do të ketë një çmim të avans, pse këto çmime nuk i kundërpërgjigjen më njëherë, thotë, pra të ecet me një hap të sigurt për rritjen e nivelit jetesës në popull, edhe jo fjalë shumë, thotë, edhe rezultat hiç asgjë. I ka e mirakun edhe tek çmimet që patjetër lëvizin shpeshherë. Marrim telefonatën në radhës në studio, diskutojmë për pagën minimale, është thjesht premtim, shifrat janë apo jo të mjaftueshme etj etj me aq mendim se mund të japë një qytetar duke parë edhe shpenzimet e përditshme. Përshëndetje. Urdhëroni mirëmëngjesi, telefononi në studio, votoni në sondazh.tv dhe komentoni pashtu edhe në rrjetet sociale. Urdhëroni. Përshëndetje. Përshëndetje dhe nga na ime, të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. A për ngritjen e pagave? Po. I kryeministri që sot e mban vendin në kom, kjo e ka vetëm për fushatë elektorale. Po, e jo thoni është një premtim fushate? A është premtim fushate, jemi mësu me ta, jo banë 30 vite. Po? Po, kjo kryeministër, a nuk mendojnë që ka edhe njërës që sot nuk kanë këtë pusin kokën në shpite veta? Po? A nuk mendojnë që ka njërës sot në Shqipëri që më shumë jetojnë me qira, edhe nuk di se sa popull ka që jetojnë me qira? A nuk mendojnë kjo që pensionistat sot po dalin rrugëve që të ljupin dilek? Pse? Dhe pse aj mendojnë vetëm për ato që kanë lekun dërë? Më ngrinë rogat e doktorit, më ngrinë rogat e mësusit, më ngrinë rogat e oficerave, të policis, që i ka të gjithë një administratën e vetë, bashkë me të gjithë tjeri që ato, si një kryeministri vetë, si edhe PD apo LSI që mu shumë hinë punëtare, të gjithë hanë pinë bashkë gjithë natën dhe gjithë ditën lehinë si qëndë për një kockë për jashtë, se ne po zihemi për një një qëndë. Ata zihem për karike dhe veta dhe nuk zihem për popull. Pra kjo është një politikë shumë e keqe, që ne, në populli që po e vujim, ne e kuptoj shumë bukur, po nuk kemi krahë që t'i dalim ati, sa a e do që të ngrihet populli në kam, do që të bëjë më këtë të kanonë. Zotri, një loj ngritje popullit edhe shumë e thjesht edhe shumë më paqësore mund tjetë edhe të kutia e votimit. Për këdo politikan qeverisës etjerë. Edhe ajo është një loj forme, nëse ne nuk po ngrihemi dot këshu për protesta, për gjëra që janë totalisht legjitime, të kutia e votimit prave ke mundësin. E kemi përvua dhe këtë... Për këdo... Më falë pak, më falë do të janë. E kemi përvuar dhe kutit e votimit, e kemi përvuar. Atje ne hedhim për andi në falë që për të mërë ty për shembo. Dhe për të dalë, dhe nga emri im pasaj. Edhe këto i kemi përvuar. Edhe kjo ka ndodhër. Ashtë një diska reale që unë dhe edhe që të flasë. Po? Ashtë një diska reale që unë e kom hedhë. Më falë të thashtë edhe herë për ty. Po. Edhe për dalë ka dalë një emër tjetër. Ku shkoj vota ime? Pra këto janë partijë, këto janë ato politikën që kanë morë mësim nga partija punës, si më një thëmë partija punës, se nuk të lidhe pa punë, pa shnetësi, pa janë. Edhe po të shkoj sot në spital, që unë më më ka rasti shumë herë dhe kom shku. Po që të nuk e ke zhebin plot, nuk të shek kush me sy, pavarësisht. Sa ato rrugën e morin atë që duhet. Nuk të shef edhe për një analizë, thot, dhe duhet 30.000 lekë. Për një analizë shumë të thjeshtë. E lerit të tjera pas të vizitat e njënën tjetërën. Pra kjo është deti,
E i mirë këmi letë, i mirë këmi letë që jetë osot në Beqë Shqipëri, me këto politikanë që kemi ne. Okej. Mirë, të përshëndes, përshëndes për telefonatën, besoj bëjmë një diskutim interesant. Në fakt, këtu të këne paka shumë ka ndodhë nga gjitha situatet, dhe me të vërtet nuk dim nga të kapim situatën. Okej, edhe vota është një mënyrë shumë e mirë, por edhe zëtëria tha me drejta që ka rastisur që ka votuar për dikë dhe vota është lehtëzuar apo numëruar për dikë tjetër. Përshëndetje, marrim një tjetër opinion edhe më pas shkëputemi në pak reklama. Mirë mëngjes, si urdhëroni? Flasim për pagën minimale, votoni në sondazh.tv. Përshëndetje. Përshëndetje, Andi. Mirë se vjen në program, të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Po, ka në një kështu, në një tend veçantë apo kështu? Pa tjetër që ka një tend veçantë, si çdo ditë, nuk po na ndjek nëpërmjet televizorit. Jo, okay. Në marrë kështu direkte. Okej, dakord, shumë mirë. Andi, të lutem, po, lutem. Po, ar të ta them temën, të ta them temën. Po, mirë, ma thuaj dhe temën mund të prek. Okej. Kryeministri premton pagë minimale 30.000 lekë, është rritje e mjaftueshme prej 4.000 lekësh. Dakor, tani, a do të bëjë një pyetje, e kupton? Pa tjetër. Gjithë, i ka ngelë në një si pati pa plasur, e kupton apo jo që thotë këtë? Së është pyetje për mua kjo, është për pyetje për atë vetë, jo për mua. Ora, a ka si pa koma i, e kupton apo jo, ka si... Po të thashme, nuk është pyetje për mua, që të them unë? Ne i themo, a i është i pa cip. E kuptona apo jo? Tani, edhe ky tjetri, e kuptona që na faj do vizë Ali Berisha deputet, ne një sale kemi. E kuptona, ky do të na kthej prapë 30 vjet mbrapa? Një kjo, e tjetër tani, dal tek ai cementimi im. Këtu në emisionin tonë nuk lihet gjë pa përmendur. Por çfarë zgjidhur andi? Me që punojmë kod shabllon, më kuptove? Flasim kod shabllon. Tani, i bie gati, e kupton apo jo, një shqiptar, e kupton apo jo, ka tre polica. E kupton? Tani këta polica janë për shqiptar apo janë për popullin apo janë për ta politikë hajdut. Po. E diti që ka njerëz, e kupton apo jo, se dinë që shqiptarët kanë han e të pin. Policat janë bërë me nga dy barkë, i ke parë? Me çfarë janë bërë policat? Urdo? Me nga çfarë janë bërë policat? Janë bërë me dy barkë janë shumica. Po. E kuptona apo jo? Jo në një barkë, po nga dy barkë. Po. Andi, ka njerëz në këtë vend ka njerëz që marrin rrogat kot. E kupton? Mhm. Ka shumë njerëz, e kupton apo që marrin rrogat kot. Ktu filloi firot, e kupton, edhe tek ata që mbajnë punë kot. Mhm. Çfarë do kryeministri morë? Çfarë do kryeministri morë? Çfarë ka për kryeministri morë me ato 45 ditë, 30 ditë këto? Iku. Tani do të vi luli. Ta andi janë kriminalat që të lutëm, andi. E këmë, ne po flasim, ta falë që po flasim e po ashtu. Kemi vënd që në vi, keni të tëjtë ju andi, e këmë në apërë që të gjithin problemet e këti poblit. Dhe i sa e keni hapin? Shiko, zotri, unë gjithmonë e kam thënë, edhe e them, të mos nga trojmë rolin edhe funksionin. Ne jemi këtu, jo, të pra pjete, nuk, tani unë e di funksionin të e, të ta them, po, të ta them, tani e për përcjell mendime, tani ka një gjë. Jo, të ta them, a më lejo mua të them funksionin tonë dhe rolin tonë? Më dëgjon? Po vërë, Andi. Po. Po vërë më vërë një javë, e këmë në gjithë këto televizionet e këto mediat, vërë një më një javë, e këmë në apajon në shërbim të popli, dhe vetë plati popli, këtu si... Po unë e bëjmë për ditë këtë gjë, ne këtu e bëjmë për ditë këtë gjë. Po jo, të gjitha mediat tash, të flasin, e ta marrin vesh ata, edhe ti ikin, edhe ta marrin vesh dhe qartë, që jo vota, nuk flitet më për vota këtu më randi. Okej. Mirë, dakord, të përshëndes, falenderoj telefonatën. Kishe një pyetje për kryeministrin, të falenderoj, sepse do të do shkëputem në reklamë. Kishe një pyetje për kryeministrin, mu drejtove mua dhe kërkove përgjigje nga unë, po duhet ta jepte ai. Po thua për televizionet e tjera, po mpyet mua, ndërkohë që ata të tjerët e din vetë që do të bëjnë e tjerë. Mirë, gjithsi jemi pritur edhe bëjmë do njëra dhe një batut. Falenderoj shumë për telefonatën. Vjojmë komunikimin së bashku, se përket edhe temës së ditës së sotme. Kryeministri premton pagë minimale 30.000 lekë, pra 300.000 lekë të vjetra. Momentalisht është 26.000 lekë. Edhe ne ju pyesim, a është mjaftueshme rritja prej 4.000 lekë? Është në 500 vote deri në këtë moment, 30.7% thonë që po, që është një rritje mjaftueshme. 55.4% e 500 personave që kanë votuar thonë që jo, nuk është një rritje mjaftueshme, pra prej 40.000 lekë është vjetra, edhe 13.9%, një shifër e konsiderueshme votuesish kanë zgjedhur alternativën e pranueshme, pra një rritje deri diku e pranueshme. Marrim telefonatën në radhës në studio, komentoni edhe në rrjetet sociale. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes.
Çfarë bën janë di? Si ke qen? Mirë, mirë, me punë zakonisht. Nuk do të çika apo jo, e lodhur me popullin. Jo, jo, nuk jam lodhur me popullin jo. Mirë, sa po. Ali për pagën, mendoj se për pagën jo 300. Jo 300, po them të sigurtacion dhe qikë më lado që më mirë. Sepse, po të qikosh disa pensionista, si që përnë dhe disa e kam le 500-600.000 lek, disa të veçan. Dhe këtu dhe të pensionet, më mirë të mos i të vizi këto dhe ato që janë të ultat prafërsisht të arriti barazoj. Për disa ato, në qovë se e kam seriozisht, në qovë se e kam pasaj për fushtatë si shtonë, është tjetër gjë. Andi, unë do prej pati, më bërë për shtipja jo shkrimi i Frank Qupi, nuk e ditë tema në mos nga boj. Po, më thuaj, më thuaj, po, tek tema. Që qa nuk shkipin që ta fusin dhe e dira më thosh si vrasës, dhe është e vetë me a gjithë që nuk e bëj. Edhe ka kapur një temë shumë të bugur që këta shpifin e shpifin që ta bëjnë lehtë të barabat. Ose për shumë, ajo, te ko ajo më duket, për shpopullsimin e Shqipërisë. Po, për shpopullimin. Për shpopullsimin e Shqipërisë, më nëndi, unë mendoj se kjo është para pregatitur 190, më. Pse, duke u shkatruar gjithë ekonomia shqiptare, duke hapur firmat e di rjedhojnë e pasaj si vinë. Ngordi nervi punës, dhe normalisht që ku do vej populli, do vej, do iki gjithë ata specialista, gjithë ata që ka nikur, që sot vuajnë. Kisha dhe shkur do t'i them, më nuk ta ako, për të presidente, ore, Andi, po, nuk e pash një ditë televizori pa dalë për presidente mërguri dhe. O, po, shumë i pa vlerë, këshu pa të kejsi. Jo, dje foli pak edhe për futbolin, se ti e tifoz, foli pak e për futbolin, dje, bërë një reagim. Jo, Andi, kisha dhe qikë për këtë, ky që është këtë deputeti Valteri për të... Dekord, po shumë shkullimisht më thuaj, po një... Po në ambytën këto partitor, akoma duhet të egzistojnë ore. Po duhet të aqojnë 5% më randi. Jo 1% qa dojë, qa kërkonaj, qa bënë. Je i zotin bëj, jo të marësh në partësitit. Po po të kuptonë, po qa kundi u nukët. Po 5% dhe është pak, të aqojnë dhe më randë më randi. Jo, ok. Në shluken se të gjithë, po në ropën në gjellë, marim parat tonë, më taqë të të bëjmë. Dekord, mirë, të falendrojt, falendrojt për telefonatën, të kuptohë, me 5% për partit e vogla, do t'jetë shumë në fakt, e nuk e di mund të arim do të pojo ndojnë deputet me përjashtime. 3% ka propozuar partia socialiste, Halit Valteri, në brëm në Repolitiks me kolegu në Denis Minga, e kërkoj që praku t'jetë në 1%. Për shëndetje, mirë mëngjesi. Andi, mirë mëngjesi, Andi. Mirë mëngjesi, si t'kam, dy vlonja të radha, zi, më vjen mirë. Unë jam, e di ku jam unë, nuk jam në Vlorë sot. Ku pas ke shkuar ka qërët? Unë kam vajtë atje ku kam banuar 50 vjetë. Në vaske vetëm? Në zonë e buzit të Belenës jam në një vend të bekuar në Zoti. A, shumë mirë ke bërë, ajri pastër, po knaqish aty besoj. Gjithë njerëzit e bena beti pushime duke marrë dhe sa ditë pushim këtu, po në duke jemi knaqur. Po, më thajë të temën e sonë, si e ke? Jo, flasim për pagën minimale. Kryeministri premtoj që paga minimale do të shkoj dhe do tjetë 300.000 lekë të vjetra. Do të thotë që do rritet me 20.000 lekë të vjetra. Është e mjaftueshme po apo jo, apo është një shifër e pranueshme, si e gjykoni jo? Unë e gjykoj kështu, do në thënë fasonerit, ato fabrikat e këpucëve duhet trajtuar, sepse ata që punojnë atje, lashtë, femra ndashka dhe burat, ata punojnë me lëndë kemike, janë të rezikuar, s'ka asin trajtima tje, dhe robën të arrisin. Përsa, për këto roba, kepsit e tjera me roba, më ndryshesht, po këta janë shumë të rezikuar, dëmë të shëndetit, dhe për pensionistët, kreministit, qa mendimi ka, si e ka mendjen, në 2.8% e ka, po kanë me ndryshimë. Nuk e di, s'ka thënë gjithë dherë tani, për pagën minimale, tha dje, për pensionistës. Po s'dali me programë, duke se s'ka gjantë të nëzija i, po unë do flasi për zonën time këtu ku jam. Po, ma thuaj. Unë jam në zonën e buzit e belenë, sa dhim që e të seckë, ka ngellur e ka bekuar zoti për ka transuar politika. Kjo është një vendi bekuar me toka bujësore për blektori me male të vogla, si që është antenat e klasë të tjera s'ka fari të shumit, dhe me pyje i veshë, tërë me pyje, jo me gazet si që është në veriu, po e traktoj politika. Êshtë një rrugë në aberatit e uregorit, se dhe në Balaban, i kemi dhurat në Italia fashistat e, dhe është një rrugë me basë të mirë, kreminisi jo nuk e di nëse e ka... E ka vizituar e jërë këtë rrugë, që kërë në Berati da një atjese, kjo është zemre e jugut. Nuk besoj se ka shkuar në jërë, dhe fshatat kanë gjerë së këtër, në zonë e buzit,
fatmesisht atë sistem, kem patë dy mjekë të interruar në dhe. Ata ishin mjekë vërtet, ishte ju vizicisti në fshatë Maricaj, dhe një mjekë tjetër në Shkodra. Okej. Kja ishte në bus, jo, në Njepqiko, dhe spitali i buzit, do ka kisa Sirana, jo, sa të regu, laj doktor, nuk do në nga bato, që rëmë dhe me, që se të dhe më të shëronde. Tani a i spital ka nga lumbi dhe lopët. Tani populli e baptizna politika dhe ka igur. Na du i salua me rezervuar e vaditës me kanal me tëra. Okej. Politika e latë e lirë dorën, i shkullin edhe tubot, pëshën kanalet, rezervuar flet gjumë. Kërë rëmë i bekuar për kremisti, të rëzë syta një këte, mos rri vetëm që i ka qandrat urbane. Okej, mirë. Mirë, të falenderoj. Dakord. Edhe linjat janë te për të amortizuara, edhe të kur vinë janë tensioni 120 volt. Okej, mirë, të kuptova. Nuk të amërën fare, herat të rica ditë, po do iki, do iki. Të falenderoj shumë. Unë shpresoj që ato ditë që të rish, shpresoj në kënë gjuar edhe nga bashkjet e Pelenës e tjere tjerë, e edhe ato ditë që të rish të ja kalosh shumë mirë. Normalisht në kushtet vështira, duhet investime edhe për këto zona. Por të përshëndes që telefonove, shkurtimisht një telefonat shumë shkurtë se do të zhvendosim me trafikun, me qarkullimin ato mjeteve. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, përshëndetje. Urdhëroni, mirë mëngjesi. Ju përshëndesim, zëtëri. Të përshëndesim edhe unë, të dëgjoj shumë mirë, më thuaj, cilë është mendimi juaj. Mirë, mëse dërsa të thonë për këtër ftesën e pagave këthejmën që këti. Po, më thuaj, pa tjetër, më thuaj. Këto të një me dënajabi me lukë fjërini se erdhen bërkumet. Po? Me që se erdhen bërkumet për të vazhdo në tine, të dënajabi me lukë fjërini me. Po, sa të morin dhe heki lukë fjërini të nashënë të dhëse krypa. Po? Po, mirë krypën se krypën, rapë mirë, po këmë për nëmërën në krypën. A tëre këtë e mojmë, no? Po? Okej. Dhe ju përshëndesim për temën që hapni, se ju hapni temën shumë të mira. Okej, mirë, në të falen... Dhe populli të jatër va vetës se në sotë në mashtërën të ne. Okej. Mirë zëtëri, të falenderoj. Të falenderoj edhe vlerësoj me një zhvendose me Eldin nga Taxi Lux Albania, me të shot pakte në zonën segmentin që është ka lirë shmërin lëvizje, për nuk e dim nëse është apo jo në këtë loj forme i gjithë kërë qytetë. Eldi, mirë mëgjesit për shëndes, qëfar situate kemi sot? Po andi, mirë mëgjes për shëndetje, aktualisht, kemi prezencë trafiku, andi, por më shumë e shpërndarë. Qa kuptoj me fjallën trafiki shpërndarë? Po. Më shumë e rëndësishme tjetë në këtë gjëndje që unë përmënda, sepse ka shpërndarje dhe jo të përqëndruar në përkryzime që të blokoja të zinxhirin e turistë të trafikut në mëngjes. Ka probleme, aksit kryesore vendodhe e ime ndodhet tek Bulevardi Bajram Curi. Kryzimi me rrugën Ibrahim Rugova ka mutuar nga Vasil Çando me pak trafiku uraj drejtorisë policisë dhe me pak fluks të letë këj kryzim që nga bënd mundur dalim drejt Bulevardit pa shumë probleme. Ndërkohë, dy aksit kryesore më shumë problematike janë rrugë Durrësit dhe rrugë Kavajës. Rrugë Durrësit jo vetëm trafik në autostrad drejt Tiranës, por dhe rrugë dytësore janë dhe drejt blokimit. Rrugë dytësore, përmendimit i mandi, duhen të kenë qërkullim normal, ose të pak të në qëfryre trafikut, sepse në rrasë dhe rrugë dytësore do përshkallëzojnë situatën trafikut, atere, përmendimit i atere ka arritur kulmi një zone që është e pa mundur të zgjidhet, edhe në rrasë është prezenca e policisë urgore. Pra, shumë e vështirë në tila rrasë. Ndërkohë, Nazare, pjesa lisë e midis, dy akseve kryesore problematike, paracitet me ngarkes, mes i cilës, i afrohet daljes drejtishe Shqipojës me trafik të rënduar andi. Ndërkohë dhe rruga e Kavajës, shumë problematike, duke ardhur nga kombinati për tek palati me Shqipojës, të treja kryzimet andi kanë gjeshje dhe të pak në të treja kryzimet duhen 2 dhe i 3 semafor për të uspostuar. Qka kuptohet që nëse duhen 2 drejtë e semafor andi, të kapin mjetet e tjera dhe duke uspostuar me trafik në përgjitha këto kryzime duke kryuar problematik veçan në kraun e djatë, pra duke ardhur për Tiran, e kundur të apoli kundur që uton nga retrotullimit të Dorkekos, drejtë kombinatit, për omendi vetëm kryzimi par pak i vështirë dhe drejtë kombinatit mund të apër
përshkrysh për 2 deri 3 minuta anë, çka vetëm kuptojmë vetëm ky kryqëzim paraqitet në krahun që udhëton drejt kombinatit me pak trafik. Ndërkohë rruga Elbasanit me rrezën e përditshme të trafikut, liceu artistik deri tek ky kryqëzim që un po afrohem anë, do të devijoj Kastile, do kaloj enkas për të dhënë informacion djathas, pran kryqëzimit tek 7 xhuxha siç njihet, për të parë dhe rrugën Elbasanit, por liceu artistik deri tek kjo pjesë anti deri te ky kryqëzim paraqitet me trafik, por e rëndësishme që fakulteti ekonomik nuk ka shumë prurje, pra rreth rrotullimi që është i vogël dhe krijon probleme, nuk ka bërë të mundur pra të krijojë situatë trafiku, pra rrjedhshëm mjetet deri tek filologjiku edhe filologjiku, një semafor maksimumi deri në 2 semafor i jep mundësi mjeteve për të lëvizur drejt bulevardit Barancuri. Ndërkohë anti lëvizjet UNAZ 3 kryqëzime me trafik, Jordan Misja, stacioni treni Cilikodra, rruga Bardhyl e kalueshme për momentin. Andi dhe pjesa tjetër bulevardi Zhandark me pak trafik nga gjykata apeli Tiranë deri pran kryqëzimit me UNAZ, pra me kryqëzimin e rrugës Elbasanit. Shikojmë Andi që edhe rruga Elbasanit, vetëm kjo pjesa e krahun e djathtë me pak trafik, ndërkohë që shikojmë pozitivitet në krahun e majtë, por kanë ngecur pak mjetet në krahun e djathtë. Semafori liceu artistik Andi është kozgjatje shumë e shkurtër që nuk jep dot mundësinë mjeteve për të vazhduar itinerarin drejt fakultetit ekonomik ose filologjiku. Po, në situatën e sotme, në çfarë porti jemi? UNAZ-a e vogël, Andi më pëlqen. Po, sot Andi jemi në raportin mbi 50% e kryeqytetit ka pak trafik të rënduar, jo shumë, por edhe ajo 50% që Andi nuk është i plot, por më pëlqen pjesa që qarkullojnë deri në 45.000 mjete, që ka është i numër i pranueshëm për Tiranën për qarkullimin në këto orar, dhe besoj që lidhja dytë do ketë ndryshime, sepse e shoh që sa vinë edhe shtohen mjetet Andi. Më shumë krahu i djathtë, ndërkohë që duhet kishte trafik nga liceu drejt bulevardit Barancuri, ka më shumë krahu i djathtë që udhëton drejt filologjikut. Andi e shikojmë, duhen 2 deri 3 semafor në këto segmente. Pra Andi sot një raport i drejtë, prandaj thash një trafik i shpërndar në Tiranë pa krijuar shumë probleme. E kuptoj. Mirë, le të falenderoj. Të falenderoj për këtë komunikim të parë, me interes edhe lidhje dytë. Të përshëndes. Të përshëndes dhe unë. Ishme me Eldin nga Taxi Lux Albania, të paktën një mëngjes jo shumë i vrrullshëm, një trafik i shpërndar, pak a shumë raportet 50 me 50 edhe nuk është se kemi atë problematikën shumë të madhe siç na ndodh ndonjë ditë në mëngjes. Diskutojmë për çështjen e pagave, të pagës minimale, një premtim ditës djeshme nga kryeministri, edhe kemi ngritur një pyetje konkrete, pra që e shohim në këto momente, për cilën mund votoni edhe në sondazh.tv. Kryeministri premton pagë minimale në 30.000 lekë, a është mjaftueshme rritja prej 4.000 lekësh? Në 568 vote deri në këto momente, 30.6% thonë që po, 55.8% thonë që jo dhe 13.6% thonë që është një rritje pranueshme, pra nga 260.000 lekë të vjetra në 300.000 lekë të vjetra. Përshëndetje, mirëmëngjesit, shfrytëzojmë minutat që kemi në dispozicion, marrim opinionin në radhës, urdhëroni. Urdhëroni, mirëmëngjesi, komentoni dhe rrjetet sociale, të bëjni pjesë e programit. Përshëndetje. Po, përshëndetje. Dakord jam unë të jetë minimalja 300.000 lekë, me gjithë aji që do qajet e 3 milion të abej qaraman ngelet. Po? Ky popull është bërë shumë qaraman. Se ka marrë qyllë, gjdo gjë, ka marrë që nga tokat qyllë, e para. E dyta, ato që dollën nga 30 vjeqë, në 92, 93, që punuan në për uzina, në për fabrika që nëzori Saliu, ma unë kam 36 vjetë punë, dhe ma shumë pak në krasi me ato që nga 15 vjetë punë patën. Se do të vashti? Se për 3 vjetë, 57 vjetë, dola unë dhe më ullë shumë pensioni. Do me thëmë marrë për 3 vjetë. Unë për 3 vjetë, i dhe në poshtë 36 vjetë punë. Kurse ata marrin shumë, 15 vjetë puna i në zori fushat, se do të shkatron të uzina fabrika e që e qojnë në zero, Sali Berisha. E para, e dyta, i Zeta Gjia shukju që doli sa i rezik do të zhdukte i Zeta Gjia në burg, Sali Berisha. Dhe duhet i api logaritë Sali Berisha, për të gjithë, jo vetëm Saliu, Fatosi dhe Iliri, për të gjitha që i kanë bërë, ata të tre i bën këti vëndit.
që vrite njerëzit me njëri tjetrin tani për tokat e për që kërkojnë punë, sa punë kërkojnë. E qartë. Mirë, zë. Shkatëruan, e quan në zero. Rops, faleminderit. Okej. Të përshëndes, të falenderoj për telefonatën, marrim një tjetër opinion në studio, flasim për pagën, kryesisht për pagën minimale. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Votoni, votoni dhe sëmundesh për këtë. Përshëndetje, Shavondi. Të përshëndes edhe unë, mirë se vjen. A keni ndjenjë mirë? Mirë, në përgjithësi mirë. Besoj se duket. Sigur Zotit. Faleminderit Zotit. Ju mirë keni qenë. Faleminderit Zotit, më shëndet Spojna këtë, me tjerat jina. Shumë mirë. Ua, shëndetje është i rëndësishëm fakti se ne fillojmë ta kërkojmë kurse kemi, po që është i rëndësishëm, është shëndeti. Patjetër. Më thuaj. Atëherë lidhje me temën prej 260.000 lekë vjetra në 300.000 lekë vjetra i takon 40.000 lekë shtesë. Eksakt. Edhe po ta pjesojmë për një ditë i takon 1333 lekë në ditë. Po. Dimon, tështi, nëse e din kush se sa është efekti i kësaj sasi e leks që shtohet një dit, din edhe efektin që ka kjo rritje pare. Por, mon, këtë rritje paket, këtë kryministri jonë nuk e ban për të energjan, por e ban vetëm sjesi që të urrit paga minimale, rritet edhe sasi e lekve, mon, që i dardhen për sigurinë shëqnore. Po? Absolutisht nuk e ka për asë një gjatë tjetër, sepse pakën mesatim, nëse nuk mund të pritet mënyrë absolute, por adhe në shtetë, adhe që janë punojnë shtetit, punë të nëryshme, janë që nuk e marrin në atë pakën minimale, sa që është dhe në 260.000 lekë. Këpëtën, pra, kusen brevat ke sa dushme për ta pasone, që da mos... Që përgjitet, tam dajten, se nuk punoj aty, por... Pra, dëmonë që nuk i intereson se sa lek po mërë një person, por intereson se sa lek i derdhet në arkën e shtetit, kjo është përmendimin tim, ajo kryesorja që ai pretendon me këtë rrugë. Sepse, u bani 7 vjet në qeveri, si absolutisht, as për pensionet, as për zotri, Më jep një shifër realiste për realitetin ton, ndoshta për mundësitë e shtetit ton, sa duhet të jetë paga minimale dhe pensioni minimal në Shqipërinë tonë të dashur. Për mendimin tuaj, ja? Përbes, është paga minimale e pa mjaftueshme. Po pra, sa duhet të jetë? Sa duhet të jetë? Këtë po të them, sa mendon ti që duhet të jetë? Përbes, sigurisht, oni, problemi është se paga minimale për një person, por një familje mund të kenë, po marrë me shpëtarisht 3 persona ose 4, tashi gjithsesi nëse të 4 persona të familjes që janë punësuar, është tjetër gjë, po nëse është vetëm një person, është tjetër gjë. Jo, ne po marrim ato situatën, po e themi më të keqe, po e marrim sigurisht larg qoftë edhe një person tjetër i punësuar dhe të një familje madhe. Sa mund të jetë 2 prindë dhe 2 fëmijë po thonë 4, 2 prindë e punësum, paktën 400 euro duhet me ken minimumi. Minimumi. Po pensioni minimal? Pensioni? Po. E ka thonë në dërzim bashkë, 250.000 lek minimumi. 250.000 lek, okej. Mirë, të përshëndes. Të falenderoj për telefonatën, se të lutem momentalisht e di që jemi paga shumë në limite. 400 euro paga minimale edhe 250.000 lek vjetra pensioni minimal. Përshëndetje, marim një tjetër opinion. Urdhëroni, mirë mëngjesi. Përshëndetje, urime për emisionin. Unë të falenderoj telefonatën, të gjyë shumë mirë, më thuaj. Po, me rritjen e pagave, faktikisht, për 7 vjetë, nuk unë dje fare rritje pagave. Ashtë i 8 vitë, në fund fare. Tani unë dje. Nuk e di si ta kuptojnë, tani nuk ma të për pushat. Vetë për pushat. Po? Por, le të vetë edhe për pushat, po të ngrijet, dhe të ri po aqë sa ngrijet. Mos të din duke bo zigzake. Po? Unë mendoj që po pensionet, po rogat e popullit të thjesht, po shumë gjera, po biznesit që e ka rëndua shumë, vetë një kasë fiskale që kam blerë unë, para 5 vjetë, ka shkua 1 milion, nga 400 1 milion.
do thot duke bërë kualitime vjetore dhe duke pagua memorien, duke paguar qëtë riparimet, biznesin në këtë mes, si që mund, për shembull biznesi i vogël rëndohet shumë. Rëndohet shumë që janë pagesat të shpeshta. Për shembull këtë thot paguva vetëm memorien 160.000 lek. Do me thonë, kemi ble dy herë kasën. Është e sinqert kjo gjë, që kasën për shembull jashtëtetit e japin në një çmim simbolik. Po? E den dy herë këtu në Shqipëri. E qartë. Okej. Besoj këtë shqetësime kanë edhe bizneset e tjera. Okej, mirë zotri. Dakor, të përshëndes, të falenderoj telefonatën, të falenderoj, të uroj edhe një ditë mbarë që të marrim edhe një tjetër opinion në studio në lidhje me diskutimin besoj shumë të rëndësishëm gjësit sotëm për pagat minimale. Përshëndetje. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi edhe nga na ime, mirë se vjen në program, më thuaj, të dëgjoj shumë mirë. Dëgjoj. Unë jam një dëgjues i rregullt i emisionit. Po, të falenderoj. Po. Edhe për këtë temë që bëni ju, kam një vërejtje. Po. Edhe të tema që dun i qi psikologjima, nuk mund të gjikosh gjithë që njërë i thotë kështu, njërë i thotë ashtu, të jam po të regojnë gjë, një para për që tha, ka thonë Basha, 250.000 lek, pensioni. Rama thotë 300.000 lek. Basha thotë 300 euro. Paga minimale. Këto janë disa mendime dhe mund që përqajnë të në këtë popull me këtë loj... Shko, zotri, shkurtimisht lutem, për ju, sa do t'jetë paga minimale dhe sa do t'jetë pensioni minimal? Vre, beqen edhe 600.000 lek beqen, dhe në 600.000 lek beqen nuk del. Po? Edhe 600.000 lek, jo 300, po edhe 600.000 beqen nuk del. Sepse, po të kosh, tu këndër, ku jam të janë, shtu nga të janë, janë shumë të ardhur, që ka nga nga rethet, vinë këtu në të janë, e qartë. Kanë dhe plana, nga pare, peshkopi, e trepoj, po, që po. I shvizdojnë, edhe okay. Vinë këtu, a zunë gjë, e kuptoj. Mirë zotri, të kuptova, të falenderoj, të përshëndes, sepse sinqerisht jam në limite, shojmë pak rezultatin e sondajit në lidhje me çështjen me temën që diskutuam mëngjesin e sotëm. Kryeministri premton pagë minimale 30.000 lek, a është e mjaftueshme rritja prej 4.000 lekësh. Në 581 vota, 30.8% thonë që po, që është e mjaftueshme, 55.8% thonë që jo, 13.4% thonë që është deri diku një rritje e pranueshme. Deri në mbrëmje sondazhit do të jetë i hapur, vijonit votoni në sondazh.tv. Tërsa në njërën për automjeteve Taxi Lux Albania është duke ftuar edhe Eldi në rrugët e kryeqytetit për të parë çfarë situatë kemi. Eldi, të përshëndes edhe njërë, jemi në komunikim, ka apo jo në ndryshim dhe situatë kemi momentalisht. Andi përshëndetje edhe njëherë, u ndodhem tek kryqëzimi i rrugës Myslim Shyrill me rrugën 8 Gjeluli, fundi i cilës kryqëzohet me rrugën Myslim Shyrill. Andi, këtu situata paraqitet e kalueshme, por në krahasim me lidhjen e parë ka më qartësi lidhja e dytë. Akset kryesore vazhdojnë prodhojnë trafik, më shumë problematik është rruga e Durrësit, vazhdojnë rrugët dytësore duke lëvizur nga Domja në Tiranë dhe nga Mzezi në Tiranë, domethënë eksaktësisht te ktesa e Kamzës paraqitet me situatë trafiku, por dhe rruga drita Noxha ka një shfaqje trafikut nga semafori Laprakës drejt daljes me pak fluks të rënduar trafiku, por i kalueshëm. Andi, ndërkohë rruga e Kavajës se ka zgjedhur një kryqëzim, zonën e parë kryqëzimin e Yzberishit e ka qarkullim normal, ish Misto Mame dhe tre dëshmorët, krahu që vjen për qendër Andi me pak trafik, por i kundërta udhton dhe ajo me dy kryqëzime me pak trafik, pra duke lëvizur nga pallati me qytetit drejt kombinatit, por jo si lidhja parë, Andi, që ishte problematike. Ndërkohë mund t'i them për rrugën e Elbasanit, vazhdon liceu artistik me fluks trafiku të lëvizshëm drejt kryqëzimit me bulevardin Bajram Curi. Ndërkohë lëvizjet unazi janë qertësuar Andi në lidhjen parë pothuajse 3 deri në 4 kryqëzime. Kjo lidhje e dytë, dy kryqëzime paraqitet me trafik, më shumë Siri Kodra dhe stacioni trenit, semafori që vjen nga Jordanisja drejt stacionit trenit. Pra dy problematika dhe më duket pak e zgjidhshme situata në këtë pjesë të Unazës, rruga Bardhyle qarkullueshme, Andi në dy kryqëzime, ka një shfaqje trafikut bulevardi Zhandar, krahasim me lidhjen e parë, tani vjen trafik nga shkolla Ismail Xhemali deri tek kryqëzimi me rrugën e Elbasanit. Andi pak problematik Zhandargu,
pjesa tjetër e bulevardit Gjeshfisha drejt bulevardit Shmërdëkombit që kryzohen të dyja bashkë është i kalueshëm. Bulevardi Baramturi nuk ka probleme, 1.5 km ura Vasil Çandos drejt tek zona e Brylit. Andi unaza vogël qarkullon lishëm, po thuajse po e njëjti raport andi diku është zvogëluar, diku është shfaqur situata e trafikut. Për mendimin tim vazhdon ai raporti 50 me 50, pati të njëjtin ritëm që nga lidhja parë me pak ndryshime. Andi, por via e përgjithshme e njëjta panoramë në krahasim me lidhjen e parë dhe më pëlqen jashtëzakonisht kur ka koordinim midis dy lidhjeve. Do më dhënë pak të nakrepa të qëndrojnë aty ku janë nga lidhja parë dhe lidhja dytë, andi çka bëjnë të mundu pra lëvizje pa shumë probleme në Tiranë. Pra sot mund ta klasifikojmë ditën jo shumë me trafik. Në krahasim me fillim javën me të mërkurën problematike, sot mund ta quajmë ditën e kalueshme, andi krahasim me vështirësitë që kanë në përgjithësi qarkullimin në Tiranë. E kuptoj, dhe shkurt me dy fjalë Eldip, nuk e di orët në vim, minutat në vim, mund të ketë një orar që do të arrij pikun edhe situata do të progresohet apo pak a shumë le të themi mund të jetë i njëjti raport. Shumë shkurt. Po andi, kjo javë që filloi dhe java që filloi aktiviteti shkollor, pam një duguri që ora 11, pra sepse shkollat janë me turne tani, ora 11 ka prezencë trafiku deri rreth orës 12:30, pastaj dihen orari 14, ora 17 janë orarët trafiku që mbarojnë institucionet, mbarojnë bankat niveli 2, administrata dhe normalisht pritet lëvizja orës 17. Mirë Eldip, falenderoj shumë për këtë komunikim dhe të uroj një ditë mbarë. Faleminderit, ju përshëndes. Ishim Eldin nga Taksi Lux Albania, sot një mëngjes deri diku pozitive për qarkullimin automjet, edhe pak a shumë jemi në raportin 50 me 50 dhe nuk ka është i shpërndarë, nuk është se ka një trafik shumë të rënduar. Kemi rritur në fund të gjitha hapësirës programit shtypi ditës dhe ju edhe për mëngjesin e ditës sot.